Gjermania mund të ndryshoj drejtim, kanceler i ardhshëm mund të mos jetë më një grua. Ministri Gjerman i Financave dhe zëvendës kancelari Olaf Scholz ka mundësi të mira që të bëhet kandidat i Partisë Socialdemokrate të Gjermanisë për kancelar në zgjedhjet e vitit ardhshëm. Shumë socialdemokrat vlerësojnë se në kohë të pasigurta është përparësi që të shkohet në garë zgjedhore me një person të cilin qytetarët e njohin dhe të cilit i besojnë. Deklaron një burim i kreut të partisë dhe grupit parlamentar të SPD-s. Kandidatin për kancelare propozojnë kryetarët e partisë, të cilët pritet të deklarohen pas pushimeve verore. Scholz është kritikuar së pari sepse është i afërt me demokristianët. Partneri më i madh i koalicionit në qeverinë e tanishme të kancelares Angela Merkel dhe përkrahas për zhvillimin e koalicionit me CDU-CSU. Përparësia e tij është përvojë shumëvjeçare funksioneve të ndryshme ministrore si dhe pozicionit të kryebashkiakut të Hamburgut.